Ky emision mundësohet nga Shëndetje Arda. Përshëndetje Venar. Si e? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë, si u shkon puna? Mirë shkon, mirë. Pas një kohë të gjatë, rikthehem në gostivar, po tash imponohet tema, mu më duke si një xhenetit i vozitësve se nuk ka safe city. Ashtu është, për momentin ashtu është. Si ndjeheni si vozitës tu? Po, mirë, realisht unë jam përdit në për këtë rrugë dhe i di pak a shumë ku janë ato pikat më kritike. Jam e kujdesshme si vozitëse, nuk është se i shkeli rregullat shumë, po besa kur është 50 ndonjëherë mund të vozis 60 ose 25. Në gostivar tash për tash jemi rahat, po do të shohim si të shkoj projekti për të aktivizuar. Do shtohet turizmi në gostivar tash. Po, do shtohet turizmi, inshallah të vinë sa më shumë, sepse ka nevojë edhe ekonomia, edhe njerëzit, edhe rrugët e qytetit kanë nevojë ndonjëherë për më shumë gjallëri, sidomos pasi shkon mërgata, siç është kjo periudhë, vërehet shumë ajo mos prezenca e njerëzve në për rrugë, veturave, kështu me radhë. Tregon BDI-a si është sot, domethënë është një ndryshim i madh që i ka ndodhur në kryesi dhe në udhëtësi. Si e ndjen ti sot, cili është dallimi? Tani BDI-a sot, siç do të thoshte kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Zotëri Ali Ahmeti, është më e fortë se kurrë, e ka thënë publikisht këtë në disa emisione, në 2 emisione sa më saktë, dhe BDI-a bëri një hap jashtëzakonisht të guximshëm, me çka dëshmoj se është parti e fortë, parti guximtare dhe parti e cila me të vërtetë është e orientuar ka e ardhmja, dhe them ka e ardhmja sepse arriti që të bëj disa reforma në pjesën kadrovike, në kapitalin njerëzor, duke kyçur shumë të rinj dhe të moshës së mesme, sepse unë nuk mund të afuz veten të rinjt, edhe pse kam qenë e kyçur më herët, po ja shumë bashkëmoshatar dhe bashkëmoshatare të mia. Po ashtu bëri një Drejt? Po. Pas të kthesh në të majt. Okej. S'ka si ti rithra. Do kesh vetë kujdes. Dhe bëri domethënë një po ashtu një ndryshim të madh për shkak se futi kuotën prej 30% për pjesëmarrëse të gjinisë femërore në të gjitha organet partijake dhe minimum 10% për forumin rinor, që nuk kupton sipas ligjit për të rinj deri në moshën 29 vjeçare. Dhe përveç ndryshimeve të, domethënë reformimit të strukturave në aspekt të kapitalit njerëzor, një risi e madhe është edhe se doli, ashtu siç ka hije një partie me përvojë, një partie serioze, doli edhe me 4 rezoluta, e para për ruajtjen e karakterit unitar, nga e cila buron zgjedhja e qeverisë në të ardhmen me badenter, dhe abrogimi i ligjeve që sillen me badenter të mund të bëhet në gjykatën kushtetuese vetëm edhe me votat e gjykatësve që nuk janë në Maqedonas, domethënë gjykatësve shqiptar dhe një turk, siç është për momentin përbërja e gjykatës kushtetuese. Doli edhe me rezolutën e dytë, e cila është një marrëveshje kombëtare për përparim, që nënkupton një kërkesë për të grumbulluar të gjitha partitë politike, të gjitha subjektet serioze në drejtim të zhvillimit real të vendit, të ekonomisë, të standardit jetësor, të cilësisë së jetës, të ambientit jetësor, të digitalizimit në për institucione që është në shërbim të qytetarëve për t'u lehtësuar jetën qytetarëve. Rezoluta e tretë për pavarësinë e gjyqësorit dhe sundimin e së drejtës, e cila është kryefjala e saj është vettingu, të cilin e kemi kërkuar që nga viti 2019 dhe është një draft ligj i propozuar nga ana e grupit të atëhershëm parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse konsiderojmë se disa çështje mund të pastrohen vetëm përmes një vettingu gjithëpërfshirës, jo selektiv. Dhe rezoluta e 4, ajo që mbetet prioritet për Bashkimin Demokratik për Integrim mbi prioritetet për integrimin e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Rezoluta e 4, domethënë është e lidhur me Bashkimin Evropian, po. Dhe tani në qoftë se e marrim, domethënë ndryshimet në njerëz
Dhe këto 4 rezoluta të cilat janë për rregullimin e disa çështjeve, mbase dikush mund të thotë pse si keni bërë me kohë, është janë bërë shumë punë në këto 20 e sa vite dhe demokracia është një proces i cili don vazhdimisht të zhvillohet. Nuk mund të thuhet se mbaroi këtu gjithçka, dhe tani do të rrim rahat, do t'i vjelim frutat e asaj që e kemi mbjellur. Për fat të keq edhe demokracitë më të zhvilluara të Evropës perëndimore, Duhet të modifikohen ndonjëherë. Finlanda, po edhe ato vazhdimisht janë në një betejë me demokracinë, partitë politike, sepse demokracia vazhdimisht imponon edhe ndryshime, edhe avancime, edhe përmirësime të situatave, dhe konsideroj se BDI është bash tamam aty ku duhet të jetë dhe bash tamam me ata me të cilët duhet të jetë për të realizuar këto rezoluta dhe qëllimet programore të veta. Kur e thoni emrin e partisë, pse shumicën e kohës lodhen në Bashkimin Demokratik për Integrim, po pse nuk e thoni BDI thjesht, që e thon popullit? Shifni, nuk e themi BDI, po e themi Bashkimi Demokratik për Integrim, sepse jemi institucionalist dhe duam ta respektojmë statutin e partisë. Në statut emri është Bashkimi Demokratik për Integrim dhe presi shkurtesa BDI. Dhe ne si institucionalist që jemi, duam që ta themi Bashkimi Demokratik për Integrim nga një anë dhe nga ana tjetër, normalisht se unë personalisht mendoj se shprehi dhe tregoj një respekt më të madh për organizatën politike kur e them emrin e plot se sa kur e them me shkurtesë. Tani ndodh ndonjëherë në komunikim ta thuash BDI që të mos bëhet ajo si një refren sikur po don ta mbushësh kohën, sepse mas pak ti dua në biseda me gazetar ta mbushi kohën, por më rahat, më e sigurt, më e kënaqur jam kur e them Bashkimi Demokratik. Mund ta parandojmë mbledhjet kur i mbani kret një herë për sërrit një Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Jo. Në mbledhjen e themi ne, nuk themi Bashkimi Demokratik. Mirë që nuk thoni shoku kryetar. Jo, ne themi ose kur kemi diçka personale, unë personalisht. Okej, tregom si do duket rezultati në zgjedhjet e ardhshme. Me këto ndryshime, a do ndikojnë ato pakënaqësi që u shfaqën më njëherë mbas kongresit? Kishte disa pakënaqësi, po mendoj se shumë persona të cilat shprehen pakënaqësi, pastaj shprehen edhe kërkim falje. Dhe të gabosh është njerëzore, të falësh është hyjnore, të falur e kanë. Dhe ata persona të cilët i shprehen ato pakënaqësi nuk kam ndonjë indikacion apo informacion se kanë lëvizur nga Bashkimi Demokratik për Integrim, por edhe ata të cilët janë hidhruar për funksionin, e tha edhe kryetari ynë, ata të cilët janë hidhruar për funksionin, lirisht le të shkojnë, sepse nuk mund të mbash 32.000 antarë sa ka Bashkimi Demokratik për Integrim, ti mbash të gjithë me funksionin, tash dikush duhet ta kuptoj se kësaj radhe nuk ka funksion partijak, po do të ketë në të ardhmen, gjërat janë të kalueshme, postet janë të kalueshme, dhe unë besoj fort se gjenerata e re e kupton këtë, se postet janë të përkohshme. Dhe që ju i keni mësu keq njerëzit. Në çfarë drejtimi? Se i keni mbajtur shumë në për funksionet e njëjtit edhe tashmë kanë menduar se janë të pazavendësuar. Fatkeqësisht është bërë pak gjatë, po ashtu kanë qenë rrethana, ndonjëherë edhe mungesat e kuadrit, tendencat sistematike të disa njerëzve për të qenë në funksione, rezultatet e punës të cilët i kanë pasur, rrethanat që janë krijuar, ka bërë që disa persona vërtet ta krijojnë një imazh të këtill, por parapëlqej të mendoj se personat të cilët tani janë futur për herë të parë ose që ja unë për shembull kam një gjysmëmandati në kryesi qendrore, akoma si kam bërë 4 vjet, por nuk do ta teproj shumë në të ardhmen. E kam pranuar prej fillimi si diçka e kalueshme dhe si diçka e cila nuk guxon të na ndërhyjë në prishjen e raporteve ndërnjerëzore, as brenda organizatës tonë politike, po as edhe me njerëzit të cilët i kemi kundërshtar politik. Kur do të jetë zgjedhjet e parakohshme? Për mua nesër le të ketë, uroj që nesër të ketë, edhe pse juridikisht, teknikisht është e pamundur, uroj që të ketë sa më shpejt. Besoj se dëgjohet se ky vit do të jetë vit zgjedhor edhe në buxhetin i cili u hartua dhe u votua në Kuvend, kam dëgjuar disa deputet që mirën më shumë me çështje ekonomike, se ky buxhet është buxhet zgjedhor, jeni me shpresë se do të jenë gjatë këtij viti.
A ekziston BDI-ja? Ti kërkoj? Insiston, vazhdimisht insiston. Bile vlen të theksohet se edhe pas raundit të parë të zgjedhjeve lokale, kur ndoshta shumë kush mendoj se BDI-ja do të kalon në një depresion kushtimisht thënë, ne edhe ndërmjet 2 raundeve, do të thënë ndërmjet 19 tetorit dhe 2 nëntorit, kërkuam që të ketë zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe vazhdojmë të kërkojmë. Gostivari është kryeqendra e opozitës tërë. Po, është komunë urbane të cilën e fitoi opozita. Është e juja apo jo e juja? Është e gostivarasve, Okej. është e qytetarëve dhe kryetar për komunë ka një kandidat që mori përshkrahjen e Aleancës Kombëtare për Integrim. Si do ta ndani pushtetin e përbashkët si AKI në Gostivar? Me rëndësi u fitua pushteti, me rëndësi Gostivari dërgoi një mesazh se nuk i duron poverenikat, nuk e duron shtetin e çizmes, nuk duron imponime nga lart, po Gostivarasit kanë treguar prore se vendosin me vullnetin e vet, po çka është më e rëndësishmja edhe dëshmuam se besa e Konstantinit akoma është cilësi e shqiptarëve dhe unë jam shumë krenare për këtë, sepse vërtet punuam shumë. Unë e di si e kam zhvilluar fushatën për 11 janar në një periudhë kur isha edhe në pushim nga universiteti, kur mbaroi edhe kongresi, kur vërtet kisha një lodhje të madhe edhe fizike edhe psikike, po të gjitha i lash dhe kam zhvilluar fushat bashkë me gratë e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe Aleancës për Shqiptarët, sikur të jetë kjo, sikur të vim në këtë shumë të çlodhura, sikur të jetë kjo një gjë shumë normale dhe suksesi nuk mungoj. Çka ndodhi javën e fundit u pan disa deklarata edhe nga kryeministri edhe nga kryetari i BDI-s për parafrim të qëndrimeve dhe dje u ras klopka me BDI, me VMRO-n. Jo, shifni tash, Bashkimi Demokratik për Integrim është parti serioze. Ne pas zgjedhjeve dhe madhe. Pas zgjedhjeve të 8 majit, me siguri ju kujtohet, Fronti Evropian në atë kohë kishte 20 deputet, kurse Lidhja Social-Demokrate kishte 19 deputet. U bë një inxhinjering, VMRO Vlen, e mora një deputet dhe ram 19-19 Fronti me Lidhje Social-Demokrate, duke mos harruar se edhe Lidhja Social-Demokrate ka disa parti tjera brenda kishte, si që është Partia Liberal-Demokrate apo Liberale dhe disa parti tjera. Kështu që si pastaj ram në 19-19, po për shkak të fondit më të madh të votave, ata u konsideruan si partia e parë. Po të mos kishte ndodhur inxhinjeringu, pavarësisht fondit të votave, në 20 deputet automatikisht do të ishte Fronti Evropian, partia më e madhe opozitare. Dhe demokraci e zhvillon pozita dhe opozita. Ne tani jemi në opozit, jo me vullnetin e popullit, po me vullnetin apo me dëshirën e kryeministrit Kristian Mickovski dhe me mëshirën e tij për ta ngritur dhe me mëshirën që u ofroi këtij koalicionit të 5-6 partive Vlen. Dhe normalisht se si parti e madhe opozitare nuk nënkupton automatikisht se duhet të jesh edhe destruktiv dhe të jesh përjashtues ndaj çdo procesi. Prandaj Bashkimi Demokratik për Integrim i vlerëson dhe i merr qëndrimet e veta duke u bazuar në zërin e qytetarit, atë që e shohim. Tani është bile shumë më lehtë të kuptosh se çka mendojnë qytetarët për një fenomen të caktuar. Kritikat për shembull në lidhje me ligjin i cili e krijoi këtë përshtypje se ne e prishëm punën me VMRO-n, vin nga zëri i qytetarëve, të cilët ankohen dhe ju bisedën e parë që e bët se Gostivari nuk ka safe city sistem. Ankesat ishin aq të mëdha, po edhe argumentet juridike nëse doni janë aq të mëdha kundër këtij ligji, saqë ne vendosëm të mos e mbështesim dhe mendoj se mirë u bë që nuk e mbështetëm. Votimi dje tregoi një ndarje të Frontit Evropian me votat, edhe tregon a keni kërku përgjegjësi prej dy deputetëve që janë zgjedhur me sigljen e Frontit Evropian? Shqipëni ata, të dy deputetet moti janë shkëputur nga Fronti Evropian. Bexhan Ilias ka më shumë se 6 muaj me sa më kujtohet, kurse edhe Ilir Demiri, si deputet i Aleancës për Shqiptarët të Zjadin Selës, kur doli Zjadin Sela, doli edhe nga Zjadin Sela, do të thënë nuk ndeti në front
doli si deputet I pavarur dhe le të ngelet në ndërgjegjen e tyre ajo që e thatë ju se janë zgjedhur me votat e Frontit Evropian dhe votuan kundër pjesës dërmuese 90% të deputetëve të Frontit Evropian. Normalisht se mua personalisht nuk më kanë lënë shije të mirë, po le të ngelet në ndërgjegjen e tyre se si do të arsyetohen para qytetarëve. Ju jeni profesoresh, edhe tregon tash të notimi I partive politike BDI si do ta kishte vlerësu në opozit. Me çfarë note? Prej 5 deri 10. 9 me siguri. Okej, çka është një notë që nuk e merr perfeksionin? Tash çka nuk e merr perfeksionin. Ka disa momente të cilat më bëjnë të jeme rezervuar. E para është se po të kisha thënë 10, do të dukeshte jo reale. Dhe ne thash Jo modeste. që të jetë dhe jo modeste. E thash 9 që të jetë top, sepse dallimi ndërmjet 9-s dhe 10-s është shumë I vogël. Bile si profesor ndonjëherë edhe mund të gabojmë aty. T'i japim 10 një studenti që meriton 9 dhe 9 një studenti që meriton 10. Gabime të paqëllimshme normalisht. Dhe kështu që mendoj se një 9 të fortë shumë afër 10-s e meriton si opozit. Po vlenit? Vlenit Në pushtet. not jo kaluese. Sepse asnjë 5, domethënë, kaluese. Sepse vërtet janë duke I regresuar të gjitha proceset. Vërtet janë një mash në duart e VMRO-s. Vërtet nuk e ngrisin zërin për asnjë të drejtë të shqiptarëve dhe vërtet në pushtet nuk kanë hyrë për ta kritikuar BDI apo për t'i vazhduar ato proceset të cilat ata vazhdimisht ta kanë kritikuar dhe ta arsyetohen me atë se edhe BDI-ja e ka bërë kështu, po kanë hyrë që ta zhvillojnë vendin, siç duket kanë mungesë të kapaciteteve, kanë mungesë të guximit dhe kanë mungesë të mundësisë, më duket se nuk u jepet as pak mundësia dhe thjesht janë mash në duart e VMRO-s për të votuar gjithçka që propozon VMRO-ja, për të përkrahur gjithçka që propozon VMRO-ja dhe për të mos bërë zë fare, që është një keqardhje. Në një situatë hipotetike, nëse ju riktheheni në çfarë do lloj formacioni në qeveri si BDI, cila prej partive përbërëse të vlenit do të ishte bashkangjitur me ju në qeveri? Këtë mendoj se duhet të pyetni ata, po mendoj se kështu si janë asnjëra prej atyre. Nuk do t'i pranorit? Intimisht, jo. Okej. Ta shkojmë te profesioni që ti e ke nisur prej re, nga profesoresh. Tregon, a nuk mjaftoi profesoresh tjerësh? Nuk plotësonte atë shumë që ju kiçe politikës? Tash nuk mjaftoi profesoresh. Jam pulsuar në universitet qysh në vitin 2004. Okej, shumë. Kurse mjaftej. 21 vjet. 23 vjet. Po, prej tash 21 vjet. Po, prej tash 21 vjet, mendova se thua për mua. Dhe në 2019, në fund të 2019-s, jam kyç në Këshillin e Përgjithshëm të Bashkimit Demokratik për Integrim në Kongresin e 4 zgjedhor. 5-16 vjet në universitet, do të thënë I arrita të zgjidhem, fillimisht isha asistente e re, asistent, docent, dhe isha profesor in ordinar nga viti 2018, me atë se doktoraturën e mbarova qysh në vitin 2011. Tani, gjithmonë për punëtorin ka punë kudo. Unë edhe në universitet, si do të herë, isha mjaft e ngarkuar, sepse isha koordinatore e studimeve master, një kohë koordinatore për ECTS, dhe ju prija disa projekteve, disa qesmarjeve në përgara me studentët të cilët bënin satisfakcion të veçantë, po ishin kënaqësi dhe ishin arritje edhe për universitetin në përgjithësi, si dhe për fakultetin juridik normalisht. Por momenti, do me thënë, pse vendosa të kyçem në politik, e vlerësova se ka mundësi, diçka nga ajo që kam arritur ta krijoj si bagazh profesional, ta vendos në shërbim të mirës së përgjithshme.
dhe koncepti politik me të cilin gjithmonë kam qenë e afërt dhe të cilin gjithmonë e kam përkrahur ka qenë Bashkimi Demokratik për Integrim. Mendoj se të dyja këto plotësohen mjaft mirë me njëra tjetrën, sepse në politik jeta është më dinamike dhe shumë gjëra i mëson para kohe, para se të ndodhe. Kurse në universitet është më një lënd, një syllabus, updatetohet prej viti në vit, mirë po Jo shumë. jo shumë, për fat të keq jo shumë, dhe kështu që mund të e plotësojnë jashtëzakonisht mirë njëra tjetrën dhe mendoj se nga ky që ime në politikë, sepse edhe si natyrë nuk jam natyrë egoiste që dua t'i mbaj njohuritë vetëm për vete, kam përfituar në masë të caktuar edhe studentët e mi, sepse gjithmonë kam dashur t'ua shpërndaj atë që kam mësuar, qoftë në Këshill të Evropës, qoftë në Parlamentin e NATO-s, kur kam qenë deputete, me qëllim që të kemi një gjenerat sa më të fortë, sa më të fuqishme, dhe t'i mësoj ndoshta ata diçka që mua nuk ma ka mësuar kërkush në formë të ligjëratës, po e ka mësuar gjatë viteve përmes veprimit politik dhe nga librat, kuptohet. Arta, emisioni thuajse u kry, po më tash më duhet një gabim që ke bë një në komunikacion thjesht për sensibilizim të atyre që në ndjekin, që je dënu, që ke mësu edhe që nuk ndodh më, pasi detyra jonë edhe përgjegjësia jonë shoqërore e jotja edhe e jona është që të mësojmë njerëzit të vozitin më mirë. E fundit që më ka ardhur është një SMS porosi nga Safe City në Shkup. Okej. Kam vozitur 53, aty ku është 50 e kam bilën në telefon, që është qesharake, nuk është se i shkeli shumë rregullat, e kam pas njerë një problem me një parkim këtu në Gostivar, ku ma ka marrë ajo Marimanga veturën, dhe kur e kam pasë se kam veturën, abitesha ku e lash veturën. Nuk mund që ta paramendoj se ma ka marrë Marimanga mua veturën, po pastaj mora taksi, shkova atje te ajo pjesa. Thire kretarin e komunës? Dhe në rregull, jo, nuk e thira sepse e kisha lënë keq. Okej, shumë mirë. Do të thonë parkimi gabuar. Po. Faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi të të kem, edhe thjesht të dëshiroj shumë sukses në detyrën e re. Faleminderit edhe juve, ishte era e parë të marr pjesë në PodGo dhe besoj se do të kemi në të ardhmen prap tema për të trajtuar. Faleminderit shumë. Patjetër. Suksese. Merci. Faleminderit. Faleminderit. Ky emision mundësohet nga